Kemi edhe një temë të dashur shikues që do të diskutojmë me mysafirin në studio, është projekti për energji për barazi me fokus në barazin gjinore, po ashtu edhe në zhvillimin e fuqisë punëtore. Për të diskutuar lidhur me këtë temë e për detajet e tjera, është në studion tonë zotri Hamid Qeriqi, është drejtori i programit Jeta. Mirëmëngjesi, mirë se erdhe. Mirëmëngjesi, mirë se jeni. Faleminderit për ftesën. Faleminderit juve që keni ardhur, sigurisht më na tregu më shumë për këtë program që siç na e treguve më herët është gjë interesante dhe koll. Edhe disa nën projekte, edhe po besoj që kemi më pas kohë mjaftueshëm me zbërthyer ato edhe me pa mandej edhe kush ka më qenë ai përfitues i fundit ndoshta. Okay. Në atë kuptim. Po hajde po ndalemi edhe po e analizojmë pak edhe po e diskutojmë programin Jeta që është në kuadër të MCC-s apo jo. MCC është një diçka për cilën kemi folur gojja shumë edhe këtu në programin e mëngjesit dhe jam i sigurt që edhe shumë shikues veç e din. Po faleminderit, ndoshta fillimisht me shpjegu deri te projekti, meqense MCC-a është një fond, një grant që është në bashkëpunim me qeverinë e Kosovës, që fokusohet kryesisht në sektorin e energjisë. Për zbatimin e këtij granti është themelu MCA Kosovo, ose Millennium Challenge Account, ose Logaria Sfidave të Mijëvjeçarit që në gjuhën Shqipe, e cila e zbaton këtë grant prej 202 milion, plus është edhe kontributi i qeverisë Kosovës në kuadrë të këti projekti. Në kuadrë të këti granti janë tri projekte. Njëri prej tyre është projekti Jeta. Projekti Jeta është akronim në gjuhën angleze që do të thotë Just Equitable Transition Acceleration ose përshpejtimi i tranzicionit si që të drejtë dhe të barabartë. E kemi lidh akronimi është nga gjuhë angleze, po tinglon si fjalë në gjuhën shqipe. Unë mendoj jeta me demek jeta me barazi, jeta me energji të pastër, a? Absolutisht. Po, kryesisht ka të bëjë me tranzicionin e drejtë dhe barabartë në sektorin e energjisë në kuadër të këti projekti janë dy aktivitete, aktiviteti që ka të bëjë me aftësit për energji të ardhmen, që fokusohet kryesisht në aspektin e krijimit të masës e njerëzve në, me aftësit e ndryshme teknike për mi u bashkangjit tregu të punës, përshkak se kemi një numër të madhë të kompanive që janë në kërkim të fuqisë punëtore të kualifikuar kryesisht rreth energjisë së ripërtërishme. Nësa aktivitetit për cilin sot do të lansojmë është aktiviteti i fuqisë punëtore gjithë përfshirëse në sektorin e energjisë, që ne kemi brendu si Energy for Equality ose Energy për barazi, për shkak të publikit jemi mundu me gjithë një emën më të shkurë që edhe e ka kuptim. Ky aktivitet qëllimin kryesor e ka rritjen e punësimet të grave në sektorin e energjisë. I gjithë kjo ka arë pas një analize të thellë gjatë zhvillimit të marrëveshjes kompakte, po gjatë dizajnimit të aktivitetit për shkak se përfshirja e grave në sektorin e energjisë në kompanitë që prodhojnë, distribuojnë ose ofrojnë shërbime të ndryshme në sektorin e energjisë është shumë e ulë krahasim me sektor tjerë apo industri tjera. Është në krahasim me potencialin që mund ta kenë ose që e kanë. Absolutisht, sidomos tu e pas parasysh që energjia e ripërtërishme është një trend i cili një numër i madh i kompanive private janë duke investuar në këtë sektor, po ashtu kemi edhe disa kompani publike që gradualisht ky është një synim, do të them, i krejt kombëtar, kalimi prej energjisë tradicionale në energjitë e ripërtërishme, prandaj edhe qëllimi i këtij është të përcjellim këtë trend me fuqi punëtore të përgatitur. Tani punësimi është një çështje shumë e ndihshme për shkak se sipas dhënave, analizave që kemi bërë, përveç që është numri përqindje shumë e vogël në e grave të përfshirë në sektorin e energjisë, është edhe më ulët në pozitat udhëheqëse dhe teknike. Për shkak se ndodh kjo? Kryesisht janë disa prej faktorëve ndoshta tu fillu për aty në shoqëror, domethënë perceptimi se sektori i energjisë ose punë, aktivitetet në sektorin e energjisë janë të dominuara kryesisht nga punëtor burra. Gjithashtu janë edhe
pamundësit për temi zhvillim të kapaciteteve të karrierës, pamundësit për edukim të duhur në sektorin në punë teknike dhe inxhinierike, gjithashtu edhe kushtet, ambienti punës jo i përshtatshëm ndoshta për temi gratë për ju bashkangjit këti... Sipas para, ati paragjykime, a sipas asaj që ndodhë në vërtet? Sipas asaj analizës që kemi bë, kryesisht në kontakt, në konsultim vazhdimisht, edhe me një numër të madhë të kompanive, edhe një numër të madhë të shoqatave të ndryshme, grave, përfaqësues të ndryshme, që kanë qenë disa prej problemeve që janë listu, që kryesisht jemi mundu pastaj me i konvertu si masa, që do të ndërmiren gjatë zbatimit të këti aktivitete energji për barazi, që kryesisht ka tri komponente që është dizajnu këj aktivitet. Komponenti kryesor është grante për pundënset, do të jetë një prej komponenteve që gjatë periudhës së zbatimit të projektit 5 vjeqar, do të ofrohen grante në vlerë prej rreth 2.5 milion dolar për këto kompani, të cilat grante kryesisht kanë për qëllim nxitjen, krijimin e një ambienti më të përshtatshëm edhe nxitjen e punësimit të grave në sektorin energjisë dhe zhvillimin e karrierës së atyre që janë në sektor të energjisë deri më tani, për shkak se si thash fillim është një përqindje e ulët e atyre që janë në të punësuar në sektorin energjisë, po atyre që mbojnë pozita teknike dhe udhëheqëse është ende më e ulët. Domthonë qëllimi i këtij aktiviteti është që të nxisim punësimin e tyre, po ashtu të nxisim edhe zhvillimin e karrierës atyre që tani janë në sektorin. Andoni me pak të çka pika po mandej zgjatë në pikat e tjera. Po, ta zëm ka grante për punëdhënësit që angazhojnë gra në sektorin e energjisë apo jo vajza gra që duan të punojnë në atë sektor. Po, ta zëm a janë ato të shkolluara pra të drejtim? Sepse po besoj nëse ka një parazgjykim të tillë, duhet të jenë kualifikuar. Po duhet të jenë të kualifikuar dhe duhet të nisë shumë më herët. Pra thjesht me fol me vajzat në shkollën e mesme, që ato me u orientuar në një profil të caktuar, që mandej me u hap një derë në një lëmit të caktuar. Pra a ka vajza gra që kanë certifikimin, e kanë njohjen, i kanë kompetencën edhe po presin me u futë në sektor? Numri i grave që kanë studime në shkencat teknike dhe natyrore është vazhdimisht në rritje. Kërkesa e tregut të punës për atë profil është po ashtu në rritje, po me gjithat janë disa bariera që i përmenda prapë më herët përveç atyre që janë shoqërore, që janë na shoqërojnë gati se cilën sferë të jetës. Gjithashtu, përmes ty në grantëve do t'jipët mundësi përshka se tregut punës ka njëherë kërkan afsi më të shpejta, inkuadrim më të shpejt në tregun e punës, se sa ka mundësi sistemi jo në arsimor me kriju kuadro. E sidomos, përmes ty në grantëve do të mundësohet që trajnimet të ndryshme, specifike, në sektorin e energjisë. E organizon kompania për... Po, përmes grantëve, kompani do të aplikojnë për fillimisht për krijimin e politikave që do të krijojnë një ambient të përshtatshëm për gra, duke përfshi ndoshta pa tjetër edhe orar më fleksibel për gratë, ambient më të përshtatshëm të përfshi edhe infrastruktur më të përshtatshëm për punësimin e gratë, për shkak se jemi të folë për kryesisht për industri. Që këtu kanë mu apliku më ndej. Sigurisht. Sepse, po, këtë të orari më fleksibilit të këto gjana vërtit, se themre dhe ju duhet. Shtu që është shumë e rëndësi. Pjesë, edhe shumë pikat e tjera. To kanë bëjë kryesisht në aspektin e grante për politika, për krijimin e hartimin e politikave dhe zbatimin e tyre në kompani. Pastaj do të ketë edhe grante për projekte të ndryshme, varësisht prej kërkesave të kompanive në sektorit të energjisë, që ne do t'i orientojmë disa prioritete, po prapë se prapë kompanit vinë me propozime të ndryshme, po fokusi ju në është që të mundësohat të bëjnë kë sektori energjisë, puna në sektorin energjisë për gratë të jetë më atraktive, duke mundësu ndoshta edhe mbulimin e kostës transportit të grave, ambientet të përshtatshme për mbajtjen e fëmijëve gjatë orarit të punës, për shkak se kemi kompani të mëdha, kryesisht publike, që punësojnë një numër të madh të punëtorëve,
që kanë mundësi edhe infrastrukturore, edhe financiare me bashkëfinansu këto projekte. Ana tjetër do të jetë pjesa tjetër e këtyre grantëve do të fokusohet në iniciativa të ndryshme që kryesisht lidhen me zhvillimin e kapacitetit, aftësimin e grave në për çështje specifike, tu përfshi prej trajnimeve të ndryshme, programe të praktikës ose internshipit, pastaj do të ketë edhe mundësi të mentorimit që do t'i mundësojmë përmes aktivitetit tonë, për shkak se marrja pozitave udhëheqëse dhe teknike jo domosdoshmërisht vjen drejt për drejt nga edukimi formal. Duhen krijuhen vazhdimisht përmes programeve të mentorshipit që ato gra që janë në sistemin në të punësuar tani në sektorin e energjisë të mundësohen të mundësohet ju jepet mundësi që të marrin pozita të ndryshme që të cilat nuk i kanë marrë deri tash për shkak ndoshta edhe të mungesës së përvojës së tyre. Kjo domosdoshmërisht lidhet edhe me pjesën e parë që thashë të krijimit të këtyre politikave, për shkak se duhet përmes politikave rregullore të ndryshme të lejohet kjo temi zhvillimin karrierë, rekrutimi, pagë barabart. Një çështje që është shqetësuese është për shkak se mospasja këtyre pozitave teknike do të thëjë se automatikisht i bën që gratë të jenë më pak të paguara, për shkak se mbojnë pozita kryesisht administrative dhe pozita të ndryshme, të cilat nuk janë pozita ndoshta udhëheqëse edhe teknike që zakonisht në sistemin kompani paguhen më shumë. Sot do ta keni një aktivitet lidhur me këtë, a? Ky granti është një nën aktivitet ose komponent kryesor i temi i energji për barazi, pastaj do të jetë edhe komponenti tjetër i mundësive për zhvillim, ku pjesëmarrës qoftë nga kompani tani që janë të punësuar, po ashtu edhe ata të cilët, ato gratë të cilët dojnë ju bashkangjit rregut të punës, për shkak se fokusi nuk është vetëm te gratë që janë në marrëdhënie të punës në sektorin e energjisë, por edhe ato që dojnë ju bashkangjit rregut të punës, do të kenë mundësi të ndryshme të zhvillimit të aftësive të tyre përmes trajnimeve specifike, përmes mentorimi prap dhe aty në që janë jashtë tregut të punës, përmes mentorimi që të kyqen në sektorin. Që shkeni me i rekrutu? A ke një ide, a do një me, a janë të gatshme, a do të me shkune për fakultete, sepse veç janë aty duke studiu, sepse ajo që e thatë është një lajmë i mirë, apo jo, që po rritet numri i vajzave që studiojnë për profilet e shkencave të natyres, apo jo nuk e di, mund këtë edhe një bursë atje që mund të shtu që rëndësi ka, me rëndësi që ato janë aty edhe po e shojnë si interes. Aktiviteti vetë vetëju komponentën e komunikimit edhe të kryesisht komunikimit edhe të vedisimit ka bukur shumë të prioritet. Do të kenë aktivitete të ndryshme që do të mundësojnë që këto informacione të shpërndahen tek audienca, qoftë tek kompanitë dhe stafi tyre, po edhe tek gratë të reja që nuk janë në marrëdhënie pune, që të kenë këtë informacion për këto mundësi që jep. Një prej tyre do të jetë që në kuadër të aktivitetit është krijuar një platformë ku do të plasohen të gjitha këto informacione, do të thotë është do të jetë shumë interaktive ku të gjithë ata të interesuar do të kenë mundësi të shohin se çfarë mundësi ofron aktiviteti dhe çfarë lloj aktivitete qofshin trajnuese, qofshin punë praktike, në çfarë kompanie do thotë do të publikohen. Do thotë kjo platformë. Është gati platforma tash? Platforma është një version që është i publikuar, por që vazhdimisht do të plasohet me informacione për shkak se aktiviteti vetëm sa ka filluar të publikohet, të gjitha informacionet do të janë të plasuara në këtë platformë. Duke mos harru edhe media sociale që do t'jen një prej burimeve të informacionit, po edhe do të punojmë edhe me organizatat të ndryshme që kanë fokus për fshirje në grave në sektorin e energjisë, janë disa prej tyre dhe rjetëve të ndryshme që do t'i shfrytëzojmë ato që informacionet e projektit, aktivitetit këtë rast të shpërndahen dhe të njoftohen përfituesit potencial për këto aktivitete ose mundësi që jep energji për barazi. E si e qëndrojmë ne në Kosovë lidhur me këtë çështje dhe sa ndihmoi për shembull kjo aktivitet në ngritjen e vedijes në përgjithësi? Është një krasi me rajonin, si thonë, apo përmirësohemi? Po,
si do të ndikon kryesisht përfitimi, si pas studimeve të ndryshme, përfitimi i për shkak se fokusit do të jetë te temit të punëdhënësit, përfitimi i punëdhënësve me përfshirjen e grave në sektorin energjisë do të jetë definitivisht një prej atyre që na synojmë, do të thotë, për shkak se edhe ashtu me uljen e fuqisë punëtore në përgjithësinë gjithë në sektor, e kemi një burim të pashfrytëzueshëm, edhe do të mundsojnë që këto përfshirje atyre në sektore specifike, ose në punë specifike, do të mundsojnë që afarizmi këtyre bizneseve të jetë pozitiv dhe të ketë vazhdimisht zhvillim, për shkak se shpeshherë një jetë që për disa profesionet, themi, prapë se prapë janë gratë ato që kanë disa afinitetet që mujnë me kontribu shumë a shumë. Qëllimi është që gradualisht përveç përfshirjes edhe aspekti i përfitimit shoqëror dhe ekonomik të jetë. I shumanshëm. I shumanshëm, patjetër. Faleminderit. Faleminderit që erdhe sot zotë Qerisi, edhe po shpresoj që sigurisht me vjet këta ato frutet të kësaj pune, apo jo, në fund të projektit. Edhe këta ato që kanë interes, pra mund të futen në rrjetet tuaja sociale, në platformat ku ju na përcjellin sigurisht i keni ato informacionet, ju përcjellin vazhdueshëm për ta marrë këtë benefit apo jo. Që vërtet është diçka e favorshme.